Sëri drejt për drejt në Koha për të zgjuar, këtu në News 24, është momenti telefonatave, kam pritur telefonata e parë në studio, alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, më thoni. Unë sot do të trajtoj një artikull që ka shkruar gazeta Tema para 3 ditëve. Me thënë drejtën, janë disa artikull që unë nuk e kuptoj. A janë vërtet dokumenta që nxirrën nga arkiva Komitetit Qendror, apo janë arkiva shpikuna? Dokumenta shpikuna. Flitet për Lokovashin edhe Lukashin. Sot se Lukashin pas ka ba një jetë të shturër. Unë e kam pas Lukashin mik edhe nuk flasti mik i ti, por flasti një realitet me cilin unë kam jetu gjithë kohën. Lukashin, si gjdo njëri tjetër, mund këtë ba në një gabim ka lujt në një herë ku marë spontaniteti i ti, por nuk do të harru që Lukashaj në qovë se dëshirëshin kësi kleshkash ne për njërës të mëlej, nuk ka zheni që nuk ka kleshka. Pra ne, unë jam jashtë zakonisht të qëditën, pëse njërëzit trajtohen këtu këto figura ka të mëlaja, kur ato janë figura përmendorës. Por me emnat e tyne nuk emërtohet atë dhe një rrugishe shkurt. Unë nuk më rrimë më kuptu, shët Lukashaj, Mentor Gjemali, e tjerë janë kalibrat të mëlejt artit tonë. Unë nuk më ri me kuptu që dhej kur nuk dhe të vlerësohen figurat, me ba me pa emërtime që janë aty këtu, me të artë tërë prej vetës me ju thonë të hujve se kështu di me vlerësune. Unë nuk kuptoj, dhej kur dhe të vazhdoj, nuk ka ma tërë se me në njënin prej, artikullëve që jebë gazeta Tema, shkruan Bilusi i Metës. Qa është kë banalitet që mund ekspozohet në një gazetë? Unë nuk e kuptoj që si dhëtë paracitemi edhe ne kërkojmë me ngunë me hynë Europë, po tira Europë i ka kështë i vlerës. Pra ne, unë kësha me thanë se ka jo ka alkoha, për ka kalu shumë ajo kohë në cilë ne duhet të shumput në gjithë e pisek, jo të ku jemi. Ju kuptoj, falemderit zotri për opinionin, do të presë një tjetër telefonat drejt për drejt këtu në Koha për të zgjuar në News 24. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, jeni drejt për drejt në Koha për të zgjuar, vetëm ju lutem grijeni pak zërin. Andaj nga jugu, kemi një shprehjen edhe që a i fesin e mjellë sa më shumë të shkundet, a që më shumë delë. Kështu janë bërë dhe politikë bërja, se janë 30 vjetë dhe në vjenë zorë, kurin zirin për para ekranëve dhe thonë që nuk kemi qofte dhe një akuzë të voglë të vetëme. Por, zoti gazetarë, realiteti që ndronë krejtë ndryshe. Për shambull, po marë statusin e deputetit. Grupi interesit që unë kam përfaqësuar dhe kam qenë kriju si saj, e ka kërkuar që ligjit 87 i vitit 96 është një ligjë luksi në raport me mbylljen dhe shkatërimin e pasurisë kombëtare apo zënien me forcë të tyre me të cilët qytetarët dhe familjarët të tyre këshin lidhë vjetën. Pra, a i thot në një nënë të vetën që është kulmi të gjithë deputetet nga vitin 91 që nuk zgjidhen duhet të marin 30 pagë. Po qëfar bëhet kështu? Po sa janë ata përim sot? Më votuat, më dëgjoni? Po, po ju dëgjoj. Pra, po marim vetë një fakt. Dhe ligjet janë bërë lëmosh për qytetarët. Pra, qytetarëve ju rëmbyhe puna, prona, pensioni dhe çdo gjë tjetër, se një pension pa minimumin jetik të zbërthyer, gjë që edhe këta e kanë bërë grupet e interesëve, por atyre së intereson, bile kurishte për dheja në opozita tëre u pyet nga gazetarët në basi u zbërthyer minimum jetik bashkohorësi në basi Evropës, dhe ata thanë që me të ardhë në pushtet
do ta bëjnë, po as 2005 se kur i gjoj, as një gjë tjetër. Unë do flas një vetëm një rresh për integrimin. Dëgjova një zotë herë para, aty i pirën që foli se në Shqipëri, nuk është e vërtet se pengohen nga nacionalizmat, por nga reformat. Po çfarë integrimi po bëjmë neve? Neve integrimin e kemi thjesht hapje negociatash dhe nuk është pranimi përfundimtar që neve duhet të jemi, domethënë, kur nuk kemi një rjesht, ne akoma nuk kemi të institucionalizuar lirin. Zotje Rebara, si fletë t'i kështu, po a e di që politikanët, unë kam fakte, që politikanët e kanë penguar me dashja të, se se diqnin goma, kur Flegeshtajn ka thënë këtu. Afrohuni se kam ardhur për këtë punë. Mos tensiononi situatat, por me njëherë merrni me integrimin. Gruaja e presidentit se dashka integrimin. Nuk po bëj politikë të lutëm, në asnjë grup se dhe ata që janë pushtet kanë gjunaret e tyre. Faleminderit. Faleminderit, do të pres një tjetër telefonat drejt për drejt këtu në Koha për të zuar në News 24. Alo, mirëmëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje. Zoti Edvin Pecin. Më thoni, zotëri. Uroj një emision të marrë. Faleminderit. News 24 është një pasuri kombëtare e gjithë shqiptarëve. Ka gazetar të shkëlqyer si janë shërbim popullit 24 orë. Unë jam një banor nga Ulza. Po? Edhe disa të në fënus, aty dalje me... E thonë do krahini. O fëndojnë, o këto ka i herë edhe gazetarët. A di shka e pa pranus me për... Për shqiptarët. Vedëm, uleni pak zërën e televizorit, sepse ju bën interferencë edhe kam të vështirë që të... Po? Duhet një gjuhë e veçanë. Gazetarët anë shërbim popullit. Tarësi do flasë pak për Ullëtën. Ullëza e vogël dikush me pa rrugë, sët është ty në një atrakcion turistik. Falë një investimi nga qeveria shqiptare dhe një biznesmen i Ullëzës që quhet në Ullëshpani që e mëriton të përshnetit. Po, në Ullëz është një qëtësim. Ka ndodhë shumë vjëve në Bakti, në Banesa, në Bletari, edhe për derim sot, asë një nuk është vëllu për i tyne. Nuk e fëllu nga unë, nuk është një kanë ledhë, e shumë banorë kanë angesë për vjetën dhe bledhë. Në kështatë. Po kina shpresë se ka një punëtore policie i ri, edhe kina shpresë shumë këtisë për nga bëjnë me i punë. Jo, kuptoj. Mirë, faleminderit zotri për qëndrime. U bëjnë fjetë e dhvini në ullës e shukoni. Me bashkimin e me të gazetarë tjerë si jeni... Po, pa tjetër. Faleminderit, ju uroj gjithë mirat. Përshëndetje dhe juve, do të pres një tjetër telefonat drejt për drejt këtu në Koha për të zgjuar në News 24. Momenti i telefonatave në studio, alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjesi. Do të presim edhe njëherë, pasi telefonuesi ose telefonuesja ndoshta mund të ketë një problem. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, zonjë. Po, që ka ky muhabet kështu që deputetët markan edhe rrogo, ma si e dorëzojnë atë, ma se nuk zgjidhen me deputetët. Qa ishë kjo kështu, më vla? Sa do vazhdojnë ato kështu? Sa janë deputet vjedhin ato, bëhen më nga 4-5 vila, edhe ja 3 vjetë prapa manin rogës, por ne pensionise që do hamër, me 70.000 lek pension, që do hamë ne? I bësi dhe gjithë pensionise të ngrien, e t'i vejnë, e t'i ediram që t'i këzyra, e t'i thonë në gjithë mente kokës. O, ngre pensionin, o, dorëzo shtetin shërëku nga qeveria. Se nga ne pensionin, po do të dhije i, nga ne pensionistët i ka marrë votët e. Të të di mirë. Me shpresë nga gjenë a mashtronë, do mësim pensionet, do bëjmë të edhe asë një gjë. Edhe analizat ne vejmë i bëjmë me pare tona, me ato 70.000 lekë që marrën, vete bëjmë analizat, me lekë.
Mirë, zonë, faleminderit. Faleminderit ti. Do të pres një tjetër telefonat drejt për drejt këtu në Koha për të zgjuar në News 24. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Përshëndetje, jemi dëgjues nga Laçi. Po, më thoni. Ju bëj thirrje ju gazetarëve të vini ti shikoni një çik këtu në terren sepse ne po vujmë tash 2 vjet me ndërtimin e shtëpive. Kam folë dhe i rast me bashkimin. Dhe jeni shumë të nderuar, na ndihmoni po deshët. Po çfarë? Për 2 vjet. Asi gjë nuk është bërë dhe besoj se mund të jetë dhe politikisht, nuk do të hyj nga politika fare, më intereson vetëm me mbrëmja shtëpisë. Ju kuptoj, pra ju po flisni për procesin e rindërtimit nga tërmeti, apo jo? Fix, asi gjë tjetër. Po deshët, hajde në teren, na shikoni se si jetojmë. E kuptoj, po ku konkretisht në Laç, sepse për shembull në Thuman ne kemi ardhur, kemi bërë dhe reportazhe dhe kanë hecur relativisht mirë punimet, për cilën zonë të Laçit bëhet fjalë? Në qytet Mrena. Në qytet Mrena. Po. Në rregull, okay, faleminderit zotëri që ngritës së shqetësi, juroj gjithë mirat. Do të pres një tjetër telefonat drejt për drejt këtu në Koha për të zgjuar në News 24. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, më thoni. Në Vlora flas. Po. Duhet bëj një denoncim. Po, më thoni. Pa tjetër. Është fjale për sheshin e flamurit. Vjetë darë se metalike janë shturu fare që kur ka rënë bomba atomike aty shesh flamurit. Nuk e di nëse keni kaluar në njëra, po jo. Unë kam kaluar së fund me aty, po ka qënë ditën. Për qëfar bëhet fjallë konkretisht? Po për ditën flasër, ditën. Kaluar mes nasës, ditën, mes ditës, kur duesh ti. Vijet ndarë se që ndarë sheshi flamurit, që ishë vijet ndarë se lere ato, po ndarë se metalike. Ndarë se metalike, qëfar ka ndodur me to? Janë shturë, më janë hequr, janë vjedhur. Janë hequr. Dhe tani makinat kalojnë në të dy anët. Do ndodhë në një aksident, asë polici, mu se marë vesh që bërë. Një kuptoj. Lutem. Shikoni orë, një gazetar të filmoj. Pas të nëjë ere, sezon turistik është, nuk është normale kjo. Një kuptoj. Faleminderit që e ngritët si shqetësim zotri, një investim që është bërë aty, pra që zotria thotë se në këtë rast është vjedhur, pra janë hequr ndarset metalike dhe që kjo mund bëhet burim për aksidentet, bashkia pa tjetër që duhet marrë masa dhe duhet ashoj ta monitoroj këtë situat të kryuar atje në sheshin e flamurit në Vlorë. Një tjetër telefonat në studio, alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zonjë, vetëm ulen i pak zërë në televizorit, komunikojmë drejt për drejt në përmjet telefonit pashtë. Pa tjetër, pa tjetër, dhe u lune. Vëtëni, mirë mëgjes një e që shini mirë. Mirë mëgjes, mirë jemi ne juve si jeni. Mirë, ja, unë jam një pensionistë në Elbasani. Marë një pension, që shtara kam 5-16 vjetë që jam dalë pension, kam punu 28 vjetë punë, edhe më dalë pension i pjeshëm. Më pili mirëja, këtë bokër këtë dyrë, ka marrë dhe një më parë ty, por më kësë gjithë jo. Në fillim pa të marrë 50.000 lekë, ta një ka vajtë deri 90.000 lekë, unë 25 vjetë punë, 90.000 lekë, nuk e di që të bojë, unë jam një smurë, një pensioniste që vuaj gjithmonë në aritmi zemës, në zema, edhe nuk më kërë asë i vojë për gjithje iqë, si ka mundësi. Më kam fëtë pension pjeshëm, unë duhet marrë pension pjeshëm, ka 28 vjetë punë. Më fadmi, e? Jo, nuk ka asë një problem, po duhet parë se si janë ligjet, si sa vite punë duen për të përfituar pensionin e plot. E di ure, e këtu jam në Elbasani, duen, kam pytur atje ke sigurime, duen 32 vjetë punë, ku kam qonë unë në kooperativ, edhe une për 3 vjetë mua më humi gjithë me pension, e kërkova një mrapa që ti paguja ato 3 vjetë, se nuk më faksin su që paguj 3 vjetë, edhe nuk i pagova ta 3 vjetë, me për 3 vjetë mua më ka i gjithë sesioni, kam vitë për vitë ma 350 punë në vitë. E kam edhe me gjithë dokument, kam për kësë gujme sëqoje, kam borë dyherë kë juve u kam marrë në telefon, dhe këtem për gjithje me prapë nuk më ka arsa si diqka. Ju kuptoj, po s'kemi, nuk kemi edhe qa bëjmë zonjë, që ose juve jeni në këtë situatë që keni pyetur dhe ju kanë thënë që nuk e përfitoni do të, nuk... Dakor, unë të kuptoj shumë mirë të ja, po ta më shumë gjithë e mija që kam 5-6 vjetë punë, kam 8 vjetë punë dhe marrin
pension të pjeshëm, kurse unë kam 28 vjet që kam punuar deri dhe marrë shumë pak, nuk e di se të motra. E kuptoj zonjë, po e kuptoj dhe vërtet është e pa drejt që të bëhet që të hiqet një shenjë barazimi e tillë, por puna është që përsa kohë që u kanë thënë që nuk bëhet, është e pa bëshme, nuk ka se si të bëhet, se i bie që të shkelen ligjet pastaj. Jo, pa tjetër, do dhe unë nuk duaj të shkelen ligjet, po nuk më të thuj përgjigja që të ose të duhet të... Që të ose duhet merret një vendim pastaj që të ndryshohet, pra duhet merret një vendim dhe këtë vendim i bie që ta marrë qeveria që ti shikoj këto kategori si puna juaj edhe t'ju bëj diçka të favorizoj. Faleminderit juve. Do të pres një tjetër telefonat drejt për drejt këtu në Koha për të zgjuar në News 24. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po këto pensionet si shumë zoj me 0.5. Po ato lekët veta që i mojnë milion mujt, 2 milion, ku i gjojnë lekët ato? Nuk do me ditë popli se këto lekë i kalon e verë hoxha 0.5, i ka të shigu Sala, i ka të shigu Edi Rama. Ato deputet që janë 120 vetë, ku i gjojnë lekët ato? Ne nastën e morim pa lekë, ti gjej ku i dojë Edi Rama, ti gjej ku të dojë lekët, ti api popli shqiptar si i myti pensionistët, myti ato që janë në asistencë 2 lekë. Hajdutët, njësë më të poshtët, se shqiptarët brezë mas brezë, bitë komunisti. Nuk ka demokrati këtu. Të dhe në gjithë komunista. Që ke lirë me ta, gjithë morin ato, ishëm të me miliona. Kërse popit 0.5, 0.5, ke sigurimet në amë dhe shkët bajon, këti gjejë lirë ma ku të dojnë lekët. A jemi në Evropa, po ku jemi ne? Nuk ka po prapim të sa popit poshtër kë. Kemi punu jetë, o ti lumë djali. Unë kam punu 12 vjetë, 91-shin, 82-shin, më kam hunë vizet në kooperative në fermë. Kusht në linte pa punë ne, përse ku tu? Kusht në linte? Ti që ku dëje një rëma që i kam grisja ka thonë një tjetëri, 300.000 lek pa gustot e rëmkratit. Që pa gujem u kratin ato si me rëtë vetë ato lek. Pra ndaj ta heqje e një rëma 0.5-ën, të vej 300-500 mujtë, si me Italia pa punu, ka shku nga Shqipëria me lek pa punu atje 500 euro, të rrë djavin e djavin e së shëmirë. Mos në mes me rejna moj dirama. Se po më rejti komunistit shelbët. Hajt, miru pafshim. Miru pafshim, zonjë, do të presë një tjetër telefonat drejt për drejt këtu në Koha për të zgjuar në News 24. Alo, mirëmëngjes. Tentojmë edhe një herë, është një këshilla vazhdueshme që japim shikuesve tanë, momentin që kapin linjën e telefonit, të ulin zërin e televizorit, sepse më tej është e pa mundur që të komunikojmë bashkë. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjesi. Provojmë edhe një herë me një telefonat në studio. Alo, mirëmëngjes. Alo? Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Jeni drejt për drejt në Koha për të zgjuar, më thoni. Faleminderit. Shkurtimisht, nuk do merrem me politikë. Po. Nuk e kuptoj me këta pensionet. Janë 650.000 pensionista. Apo 700. Po mund t'jenë edhe më shumë, po. Po. Jo, po marrëm kaqë. Po, dhe se atë 1.000.000 shpëllaka janë marrë nga pensionistat, sepse 650 pensionista edhe nga i kalema që mund të kërë, i thojnë 1.300, apo ja? Ja shplakët pra, më se herojnë pensionistat, unë që për të tash, i kam kajlu të për të sa vjeqë, dhe nuk e arritë do të në marrë i lachet, ashtë turp e faqe zeshë, kam punu një jetë në detë në për oqeanën, marinë trektare. Unë dhe shokë të mi, atë trup i mafë, ju falemderit, keqë kishe, dhe ligji, ma ligji të vendoset, më të hiqet, a i përshkatronë shëqërinë, ligji edhe ma ligji, shëndet, falemderit. Falemderit, shëndet edhe juve, do të presë një tjetër telefonat, jemi drejt fundit të minutajit në program, këtu në Koha për të zgjuar. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, më thoni, zotëri. Përshëndetje. Përshëndetje. Edhe unë jam një invalid i cili marrë 127.000 lekë, për të cilin bëhet lavë ka kaq ditë e kaq vjetë, që neve marrim vetëm, si themi, nga 2.000 lekë, e cila është një talje për pensionistët që kanë, se unë jam invalid, jam e bypass, sidomos ato që kanë punu ka 20 vjetë, se keve që kanë punu dhe ka 24 vjetë.
dhe të marrë një pension qesharak 120.000 lek. Apo ç'ni gjojun që janë me kancer dhe marrin 50.000 lek të vjetra zoti gazetar. Nuk e di se ç'bëhet me këtë popull, po mirë të na bëhet neve kur thava ajo zonja që jemi 650.000 pensionista, sepse na kanë rrit 190-ën e kthej, e cila duhet ishte minimumi e pakta e pensionistëve deri sot duhet ishte 250.000 lekë. Atëre, mirë të na bëjnë neve, se të paktën një herë në 4 vjet e shef populli që nuk ka një ngritje pensionesh. Pse voto? Për çfarë voto? Tu fillu nga unë. Me të thonë drejtë nuk kom heq dorë nga vota. Nuk ja jap asnjonit, as tjetrit. Nuk kuptoj. Të lutem, unë i them atit e Tiranës, me që mori dhe mandatin e tretë, dhe që kalon punët për gjysë, ta shikoj mirë këtë punën e këtyne pensionistave, apo qofte dhe atit punëtorit krahut, sepse nuk ecet kështu. Kështu do hyjmë neve në Bashkimin Evropian. Me pension qesharak 50.000 lekë. Një kuptova, faleminderit që e ngritët si shqetësim, është një shqetësim vërtet i madh ky i pensioneve, pra pensionet që vjojnë të jenë shumë të ulta për dhjetra e mira, pra më shumë se 650.000 pensionistë dhe që pa tjetër duhet të rishikohen meritje. Ishte telefonata e fundit për sot në program, faleminderit që qëndruat me ne.